Do të ketë regres, por mund të ulen në negociata? Patjetër, mendoj që do të ketë një rrugë komunikimi, do të ketë një negociatë mundshme në rrugë diplomatike për të shmangur luftën, sepse lufta dihet që nuk ka të fituar një farë mënyrë dhe lufta ka kosto të jashtëzakonshme, aq më tepër një konflikt i armatosur në një vend që është me të vërtetë fuqi baroti do të përbëte një kosto globale të papërballueshme për planetin tonë. Në këtë dekadë të paktën lufta është përmendur disa herë atje në formë kërcënimi, ndoshta gati 10 vjet përpara ka qenë Netanyahu i cili kërcënonte se do ta sulmonte Iranin sepse ai e quante që është në kufit e krijimit të një bombe atomike. Kjo pikë u kalua arrit e marrëveshje, u tha që nuk është fare në këtë pikë Irani. Kohët e fundit kemi pasur një acarim shumë të madh mes Arabisë Saudite dhe vendeve të gjirit që janë aleate të saj me Iranin dhe vendet e tjera apo formacionet e tjera që janë aleatë të tij, dhe aty u duk se mund të kishte një përplasje, sidomos pas rolit gjithnjë më të madh që merr Mohammed bin Salman në Arabinë Saudite për te ndërhyrjes së fuqive të mëdha në rajon. Vetë rajoni rrezikon e marrin përsipër koston që të sulmojë tjetrin në vend rajoni e njëjta logjike që të ketë destabilitet. Dihet që Arabia Saudite është një partner i rëndësishëm i SBA-s dhe përpiqet që të luajë një rol dominues në rajon. Natyrisht që ka marrëdhënie shumë mira me Kuvajtin, me Bahreinin, pse jo dhe me Emiratet e Bashkuara Arabe, ka pasur probleme në marrëdhëniet me Katarin, të shkaktuara nga po themi nga raportet SBA Katar, por po të shikojmë aty ekuilibrat janë shumë të brisht, por ekuilibrat janë gati një status quo permanente. Pra nuk është se kemi zhvendosit e ekuilibra ose humbje të kontrollit. Edhe konflikti me Iranin mendoj që do të menaxhohet. Do kemi parasysh aty përveç burimeve të energjisë kemi edhe problemet fetare të shkaktuara ndërmjet dy drejtime kryesore, do thosha të fesë islame që janë myslimanët suni dhe myslimanët shia. Irani dihet që është një vend që predominohet nga myslimanët shia, por mendoj që gjitha raportet qoftë fetare, qoftë raportet e interesave madhore do të tejkalohen nëpërmjet diplomacisë, nëpërmjet negociatave. Do kemi parasysh që sot në SBA ka pasur edhe një zhvillim, pasi Kongresi Amerikan një farë mënyrë ka votuar për të penguar veprimet e mëtejshme ushtarake të Donald Trumpit, dhe ne natyrisht që e dim që fuqia e presidentit SBA-s është e jashtëzakonshme, por është një fuqi që kontrollohet nga Kongresi dhe nga Senati. Kështu që qoftë urdhri për veprime ushtarake, qoftë urdhri për angazhimet e tjera të karakterit militar, mendoj që do të menaxhohet si nga Kongresi ashtu edhe nga Senati. Aq më tepër po të shikojmë edhe goditjen që i bëri Irani, po themi bazave kur presupozohet që janë amerikanët, kanë qenë ndoshta goditje tangenciale ose simbolike, sepse fatmirësisht nuk kemi pasur dëme në njerëz, por dëme materiale, kështu që duket sikur palët thjesht kërcënojnë njëra tjetrën, por rrinë në llogoret e tyre. Është histori që më kujton edhe zhvillimet e fundit që kemi pasur 2-3 vitet e fundit ndërmjet SBA-s edhe Koreas së Veriut. Kemi parasysh se çfarë tensioni mediatik, dhe në fund pastaj palët ulën, bën 2 takime në mënyrë që të kemi një ekuilibër forcash. Ju folët për rajonin që nuk rrezikon të ketë destabilitet. Megjithatë, në këtë konflikt është përmendur edhe Shqipëria ditët e fundit, për cilën kryeministri Edi Rama tha se nuk rrezikohet. Sipas mendimit tuaj, a rrezikohet Shqipëria për qëndrimin që mban? Nuk shoh asnjë lloj rreziku, natyrisht është përmendur në një kontekst caktuar, sepse ne kemi rreth 3000 përfaqësues të opozitës iraniane që janë mujahidinët, të cilët janë opozitë e Iranit dhe patjetër në leadershipin politik të Iranit përmendet ky fakt. Por unë nuk shoh asnjë lloj rreziku, sepse Irani përpara se të vite një goditje mundshme në Shqipëri, natyrisht ka probleme edhe me vendet e rajonit, ka probleme me Izraelin, ka probleme me SBA-n, kështu që unë nuk shoh asnjë lloj rreziku për Shqipërinë. Dhe është një vendim politik që e ka marrë qeveria e doktor Berishës përpara, pastaj numri nga 500 ka ardhur në 3000, kështu që mendoj në këtë pikpamje gjitha partitë politike, gjithë forcat politike janë dakord, sepse ne jemi një aleat i rëndësishëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe dihet se çfarë kanë bërë ata për pavarësinë e Kosovës, dhe raporte strategjike që kemi me to, kështu që mendoj se ka qenë një vendim i drejtë. I drejtë. Mirë, kthehemi tani tek skena tek shtëpia jon, ku duket se ka nisur lëvizjet e para
politike të opozitës për këtë vit, mbetet jo shumë e qartë në çfarë rrugë do të ecet dhe nëse palët kryesore, partitë kryesore politike mund gjejnë një marrëveshje për të shkuar të qeta në një proces zgjedhor me idenë të paktën paraprake që ta njohin ato, se duket se për çdo proces zgjedhor që paraqitet njëra palë thotë nuk e njoh që në fillim po. Mendoj që do të jetë një vit i nxehtë politik. Partia Demokratike dhe opozita edhe për arsye të zhvillimit të muajve të fundit kanë parasysh edhe reformën në drejtësi, pra kompletimin e institucionit të reformës drejtësi, edhe ngjarjen e tërmetit në një farë mënyrë ka qenë në paqe, por mendoj që kjo paqe nuk mund të vazhdojë dhe opozita patjetër do të parashtrojë platformat e saj qeverisë, përfshirë edhe një model të kodit të ri zgjedhor ose elektoral, mbeten vullnetin e maxhorancës për shtrirë dorën e një marrëveshje ose bashkëpunimi. Gjë për cilën nuk besoj, pasi maxhoranca ka rreth një vit që mund të kishte shtrirë dorën e bashkëpunimit, sepse po vjen shkurti kohë kur opozita vendosi për të djegur mandatet. 3 qershor ishte një fars, nuk ishte zgjedhje, por ishte një votim monopartiak, dhe sot faktikisht të gjitha pushtetit i ka rilinda në Shqipëri. Pra, politikisht jemi në një situatë që mund ta krahasojmë me Shqipërinë e vitit 1989. Biles është më okej, sepse në atë kohë paktën kemi pasur shpresë, kemi pasur besim që diçka do ndryshojë, kurse sot pothuajse se ekziston as shpresa as besimi. Kështu që nëse maxhoranca vazhdon me këtë rrugë, unë shoh rrugën e protestave, radikalizimin e tyre, në mënyrë që keq qeverisja të ulet në tryezë bisedimesh me opozitën për të gjetur një zgjidhje, në mënyrë që pas miratimit të një kodi zgjedhor të pranuar nga gjithë faktorët politik, Shqipëria bëhet gati duke pasur një qeveri tranzitore për zgjedhjet përgjithshme dhe zgjedhje lokale, sepse kemi parasysh që kemi edhe një pushtet lokal të dominuar nga rilindja, kemi 3 bashki që sot janë pa kryetar dhe ky proces do të vazhdojë sepse ka akoma të tjerë që janë të inkriminuar në kundërshtim me ligjin e dekriminalizimit, mbajnë padrejtësisht pozicionet e kryetarëve të bashkive. Çfarë doni të thoni me radikalizim të protestave? Gjatë 2019-s opozita bëri protesta masive, por që nuk ndryshuan asgjë. Protestat Çfarë duhet të ketë ndryshe këtë radhë? Unë mendoj që duhet të përfshihen të gjitha shtresat e popullsisë, përfshirë edhe profesorët, përfshirë edhe studentët, përfshirë edhe nxënësit, të gjitha grupet e marginalizuara të shoqërisë nga keq qeverisja aktuale. Dhe mendoj që rruga e protesta mund të çojë në fitore. Përsëri se protestat kanë përmysur qeveri, kanë përmysur regjime dhe klika shumë më të ashpra, më të egra se sa klika që kemi sot në pushtet. Natyrisht ne kemi pasur një sër protestash, të cilat kanë qenë protesta masive. Protesta masive që nisën me motën për të rrëzuar ne kemi bërë përpjekje maksimale për të penguar qytetarët që të shprehin dufin e tyre, urrëtin e tyre ndaj qeverisës. Dhe mendoj që nëse organizojnë protesta, nuk është detyrë më e opozitës për të mbajtur popullin, për të shprehur urrëtin e tyre ndaj një keq qeverisje. Pra do të thoni që edhe mund të përshkallëzohen këto protesta, mund të jenë. Mund të përshkallëzohen. Mund të degradojnë, mund të shkojnë edhe në Jo, nuk është degradim, do jetë në dorën e popullit për të vendosur për fatet e veta. Unë të paktën me këtë këndvështrim i shoh. Çfarë këto propozime që ka opozita për një kohë të ri zgjedhor, çfarë kanë në thelb? Natyrisht që mendoj që sistemi zgjedhor duhet ripar. Unë personalisht për opinionin tim që jam për sistem magjoritar, kombinuar me proporcional, siç e kemi pasur deri në vitin 2005, por edhe një sistem proporcional mund të jetë me korrektim, siç e kemi kombëtar ose me korrektim rajonal, por me lista të hapura. Mendoj që janë 2 opsionet më të mira. Unë personalisht nuk jam për variantin që kryetari i partisë i bën listat dhe pastaj votohet për partitë dhe jo për individët, sepse e kemi parë që nga viti 2005 niveli i parlamentit ka rënë në fjalë dhe shposh nivelit mesatar intelektual dhe të arsimuar mendoj të shoqërisë. Kështu që lista e hapur do të kishte një konkurrencë edhe brenda partive, gjë që zhvillon demokracinë brenda partive, por qytetari shqiptar mund të kishte alternativë dhe mundësinë për të votuar edhe për individin. Sepse realisht sot kemi deputet që nuk kanë zona elektorale, pra deputet që nuk japin llogari askund sepse është votuar logoja e partisë, është votuar emri kryetarit të partisë dhe emri i deputetit. Kështu që mendoj duhet të rikthehemi sistemin që deputeti votohet dhe një deputet i votuar patjetër ka dinjitet dhe personalitet politik më shumë se sa kanë deputetet e sotshëm.
Dhe patjetër edhe deputetët mund të jenë më mirë në shërbim qytetarit sepse mandatin tjetër nuk të votojnë. Sigur se ka shumë elemente të menaxhimit teknik, por mendoj që t'ja lëm grupeve që po punojnë për reformën, një lexim elektronik dhe një dalje rezultatit shumë e shpejtë dhe natyrisht komisionet do të ishte mirë që të ishin me profesionistë dhe jo komisione bipartizane siç kanë qenë gjatë tyre 30 vite. Pra mund të ketë jurist, mund të ketë arsimtar, mund të ketë mjek, por jo mendimet tuaja tani apo janë natyrisht janë mendimet mia, por që kemi diskutuar edhe me leadershipin e partisë dhe ka mundësi të kemi edhe një kompromis. Përveç ndryshimit të sistemit, po që duhet se është një debat i madh, nuk ka shumë përkrahje edhe brenda opozitës. Të kemi dhe numrimin elektronik, dhe të kemi dhe komisione jo politike. Jo politike dhe numrimi votave të bëhet në qendrat e votimit dhe të kemi këtë procesin që e tej zjatë. Po, nëse është elektronik ajo bëhet me njëherë. Po, aty ku votohet, pra aty të numërohet vota në mënyrë elektronike, të kemi database qendror dhe rezultati shfaqet në një monitor që kanë mundësi të. Kanë gjetur ide brenda partisë? Natyrisht ne kemi diskutuar, nuk është se kemi arritur një zgjidhje të përbashkët, sepse është ngritur një komision dhe komisioni po punon. Do diskutohet patjetër në kryesi, në Këshillin Kombëtar, në grupin parlamentar, me gjithë grupet e interesit, për të arritur për një periudhë besoj brenda janarit ose brenda shkurtit për të pasur një model. Megjithatë opozita i qëndroni des një qeverie kujdestare, disa muaj përpara zgjedhjeve. Nëse nuk pranohet kjo nga majoranca, duhet hy opozita në zgjedhje, qofshin këto dhe zgjedhjet e rregullta 2021-shit? Natyrisht që zgjedhjet duhet të ketë patjetër këtë vit sepse Shqipëria nuk e ka luksin të vujë një keqeverisje të tmerrshme deri në qershor, në 2020, pra deri në qershor të 2021-shit. Unë përsëri shpreh opinionin tim personal që personalisht do të isha për të futur në zgjedhje në çdo datë që të jenë ato zgjedhje. Me çfarë do lloj qeverie, sepse ne faktikisht jemi majorancë sot dhe nuk është se flas me konotacion politik, por me shifra dhe fakte, sepse votimet e 3 qershorit tregojnë që rezultati në favor të rilindjes është me një shifër. Ai rezultat që ka dalë 15% është totalisht i manipuluar. Natyrisht nuk e di sa i keni ndjekur ju atë ditë votimet, por ka pasur qendra në Tiranë që deri në orën 4-5 rezultati ka qenë 3%, 4% pjesëmarrje që janë dhe bastionet të së-majtas. Kështu që edhe ai rezultat 15% është totalisht i manipuluar. Kështu që rezultati zyrtar ishte diku ke 20%, 15% të opozita. 15% që është përmendur, është diskutuar, edhe ai është i manipuluar, sa 20% që pastaj nuk e di, ka dalë një muaj a 2 muaj me vonesë, se këta edhe kur bëjnë zgjedhje brenda vetes, duan 2 muaj për të nxjerrë rezultatet. Kanë bërë ca votime para ca javësh, më duket tek PS-ja akoma s'kan dalë rezultatet as aty. Por nuk jam plan mirë me atë që ndodh brenda rilindjes, por që të vite i konkluzion, në çdo përballje elektorale që ne do kemi me rilindje, duhet marrim pjesë dhe i mundim. Për këtë jam krejt i bindur, krejt i sigurt. Po, ju pse s'morët pjesë në 30 qershorit atëherë? Po 30 qershorit tash i gjëra duhet i shikojmë në një kontekst të caktuar. Pra, logjika e daljes nga parlamenti për të mos qenë fasad ishte logjikë që tregoi edhe brenda dhe jashtë që këtu keni klik, nuk keni qeverisje, nuk ke demokraci dhe me një qeverisje të tillë e cila ka manipuluar zgjedhjet e vitit 2017 nuk mund të ketë një proces elektoral të lirë dhe të ndershëm. Kjo ka qenë logjika. Natyrisht sot jemi një vit pas djegjes mandate, jemi 6 muaj pas votimit të qershorit dhe natyrisht që secili prej nesh e ka të drejtën e evoluimit dhe të reflektimit. Unë i përkas atij brezi politikanësh që dëshiroj përballje, pavarësisht se kundërshtari mund të jetë në pushtet. Ne kemi mundur edhe Ramiz Alin me tretin i mars të vitit 91 dhe e kujtoj që e ka mundur një inxhinier i cili ishte një inxhinier i nderuar, por ishte anonim politik. Me tretin i mars ai ka fituar në përballjen direkte me Ramiz Alin në Tiranë ka qenë, po, që ka qenë një përballje në kushte komplet pabarabarta. Ju thoni megjithatë që nëse kjo qeveri pra nuk pranon të shkojnë në përballje elektorale, do duhet të forcohen protestat, edhe të masivizohen, dhe ju thoni që nuk do të jenë protesta që të jenë të kufizuara vetëm brenda opozitës, por të përfshin shtresat gjëra të absolutisht çdo shqiptar që është në opozitë me këtë qeveri, përfshirë edhe socialistët e ndershëm. Po tani çfarë duhet ja, duke qenë se ka një mosbesim, le të themi kështu, edhe mes grupimeve të ndryshme, edhe ndaj politikës përgjithësi. Çfarë sinjali duhet t'japi opozita ndaj këtyre shtresave të gjëra
të shoqërisë që ato t'i afrojnë një Absolutisht e protestë. para Sikurse që vinë sinjale që sistemi nuk do ndryshohet, nuk do hapet. Gjërat do vazhdojnë të luftohen brenda skemave të vjetra politike, atëherë pjesa që kanë ndetur jashtë deri sot do vazhdojë të jashtë. Çfarë arsye ka ty në Natyrisht është detyrë e opozitës me përfaqësimin e saj, me liderët e saj politik, me programin e saj, të ngjallë shpresën dhe besimin e qytetarëve shqiptar. E para që do kemi një qeverisje të opozitës që do të jetë totalisht e ndryshme nga keq qeverisja aktuale, që do luftohet krimi dhe korrupsioni në qelizë, që në parlament dhe në qeveri do kesh personalitete të jetës publike, politike, nga profesor, nga intelektual të ndryshëm, që do mbrosh interesin e qytetarit, do luftosh për rritjen e mirëqenies, për rritjen e pagave, rritjen e pensione, pra është një program që po hartohet dhe mendoj që ne kemi kohën, kemi mundësinë dhe predispozicionin për të dërguar qytetarëve që modeli i qeverisë që ne do paraqesim është absolutisht më i miri i këtyre 30 viteve të tranzicionit. Tranzicion tepër i vështirë, tranzicion i tej zgjatur dhe tranzicion totalisht i dështuar. Dhe pse jo gradualisht, dhe mendoj që Partia Demokratike e ka këtë mision, ne t'i tregojmë, sidomos një shqiptar, që në qeverisë do të jetë një brezëri politikanësh dhe jo brezi atyre që kanë tregoni me emra zoti Biberaj. Me gjithë botën tregojnë emrat e atyre që do drejtojnë kabinetin e ardhshëm. Këtu është sekret deri ditën e fundit. Jo, patjetër do vi momenti që do të kemi mendoj një qeveri hije, por po shikojmë leadershipin e Partisë Demokratike, në përgjithësi janë morsha të reja, të cilët nuk kanë pasur pushtete ekzekutive asnjëherë. Natyrisht kanë një formim, një edukim të mirë dhe mendoj që janë premis për një qeverisje të mirë nesër. Pra po shikojmë Partinë Demokratike në farë mënyrë ka bërë një shkputje nga brezat e politikanëve që ndoshta kanë kontribuar për 2-3 dekada në politikën shqiptare. Ju thoni se personalisht duhet të shkohet në zgjedhje të parakohshme më njëherë, por a është gati opozita për zgjedhje të parakohshme? Opozita patjetër, nesër po të ketë zgjedhje është gati, po si opozita që është 6 vjet në opozitë gati kur të tjetë. Kështu nuk mendoj se parashtrohet kjo pyetje, është gati, patjetër. Në çdo moment që të ketë zgjedhje ne duhet marrim pjesë dhe të fitojmë ato, sepse kemi shumicën e shqiptarëve. Dhe në çdo situatë që paraqitet, Në çdo situatë. Duhet të riskoj opozitën. Do riskosh patjetër, politika e arsyesë dhe do fitosh. Edhe me kryeministër Ramon? Unë kam bindjen time dhe natyrisht flas personalisht, ne edhe në zgjedhjet e 3 qershorit do kishim fituar, sepse kemi pasur 26 bashki nga 61, pra edhe me 5 bashki të tjera, të cilat patjetër do të merreshim, ne merrnim 31 bashki. Mund të fitonim Durrësi, mund të fitonim Tiranë, Shkodër, mund të fitonim shumë bashki të tjera. Por kjo i përket është hipotezë, i përket të kaluar, kështu që unë gjykoj që ne do të shohim përpara. Dhe kjo është mazhurancë për të mundur. Nëse nuk lejon vota, do ta mundesh pastaj me protesta, sepse duhet ketë një rrugë për të çliruar nga kjo klik që është në pushtet, të cilët 24 orë vetëm vjedhin korrupsioni atashëm. Aq më tepër që është një pushtet politik dhe ekonomik i pa kontrolluar. Kush e kontrollon sot qeverinë aktuale? Parlamenti? S'ekziston. Institucionet e pavarur kushtetuese? S'ekzistojnë. Kush e kontrollon? Opozita po s'është as parlament as qeverisje lokale. Kështu që është pushteti pa kontrollueshëm. Shqipëria shkon çdo ditë poshtë më poshtë. Pa krizë politike, krizë ekonomike, krizë morale, krizë sociale, krizë besimi, sektorët kryesorë me shumë probleme, arsimi, shëndetësia, ekonomia. Pra, është një situatë që mendoj që Partia Demokratike dhe opozita duhet marrë fatet e kombit në dorë të veta, sepse kështu nuk mund të vazhdohet në tutje. Zoti Biberaj, faleminderit. Faleminderit, ishte një kënaqësi. Faleminderit, Zoti Biberaj. Përpara se